gjithashtu, sekond, gjithashtu në akt akuzë përmendet fakti që informacioni ka dalë nga zyra e kryeministrit. Nuk ka personi cili nuk ka informacion për të nisur një nuk ka edhe një herë tjetër, përfundimet e hetimit dhe fillimi i fazës tjetër të procesit ku hetuesit amerikan kanë dorëzuar dosjen e hetimit tyre, nuk ka asgjë nga këto që thoni ju, absolutisht asnjë konkluzion. Përmendjet lexojini mirë sepse aty nuk përmendet absolutisht një gjë e tillë. Aty thuhet që çfarë thot njëri dhe çfarë thot tjetri. Ndërkohë që vet hetuesit thon një gjë tjetër, që hetimet kanë përfunduar, ka një të akuzuar për mos deklarim dhe konflikt interesi në raport me shokun e ti shqiptaro-amerikan nga Tropoja, të cilin unë e kam njohur në takimin me të dhe me cilin s'kam pasur asnjë lloj lidhje tjetër përveç këtij raporti miqësor dhe këtyre shkëmbime krejtësisht pas një interes tjetër me zyrtarin e lartë të FBI-s. Do të themi edhe një pyetje, lutem zotin Agron Neza dhe zotin Dorian Duçka, nuk kanë punuar ndonjëherë për ju as në vitin 2017-2018 dhe fola për zotin Agron, i cili përsëris vjen nga Lëvizja Demokratike, shumë i afërt i të ndjerit Azem Hajdari, fis me Besnik Mustafain, njerëz të nderuar pa diskutim, të cilin nuk e kam njohur më parë asnjëherë dhe me cilin nuk kam shkëmbyer as letra, as interesa dhe as një gjë tjetër, por e kam takuar vetëm në praninë e zyrtarit të lartë të FBI-s. Për sa i përket personit tjetër, ka qenë zëvendës ministër i energjetikës, mos gabon, po energjetikës në koalicionin e vitit 2013 dhe pastaj për një farë kohe ka punuar pranë meje pa pagesë. Zoti Rama, atëherë pse opozita